Është e vërtet, teknologjia do ndikoj akoma në zgjerimin e disa dukurive sociale shqetësuese. Njerëzit do bëhen akoma më të vetmuar, do bëhen më të vetmjaftueshëm, më të sigurt brenda vetes tyre, sepse teknologjia t'jep siguri, është një mjet që t'jep siguri, të bën të garantuar, do kemi prishje të lidhjeve sociale, zbehje të lidhjeve sociale, edhe të lidhjeve familjare. Teknologjia, po ju them, mund do t'i zbehë edhe lidhjet e gjakut, edhe lidhjet e fisit, edhe lidhjet komunitare. Këto janë gjërat pa para. Kjo është shoqëria që është bërë prej kohësh. Është shoqëria që sjojnë fqinjet. A e kuptoni që mos njëra në pallatin tim, ta zëm. Në gjithë pallatet vjenin një, ku diun, 1 2 veta apo 3 4 që një. Pjesën tjetër përshëndet me politesë, mirëmëngjes, pa e ditur as kush është ta skupunon asa. Këto janë do vinë gjithmonë duke u zgjeruar. Megjithatë kam përshtypjen që edhe brenda këtij njeriu teknologjik, këtij njeriu që do jetë i zhvilluar nga ana teknologjike, shoqëria do t'i gjejë modalitetet e saj, modulet e saj të ekzistencës. Nuk ka për të ndodhur ndonjë ata. Rikleo, po tek luftrat, sa shumë po ndikon inteligjenca artificiale? Është bërë mjeti më i domosdoshëm. Libani po e po, po edhe në format të tjera, edhe në luftën në Rusi-Ukrainë, në parpërdorim të inteligjencës artificiale. Rusi-Ukrainë zbesoj të ndodhë të qka inteligjenca artificiale, sepse të kemi parë lajme, kemi parë dhe portale, lufta ka nisur dhe po bëhet më shumë fizikisht. Po është më luft trupash, por luft që të ketë një luft teknologjike do jetë vetëm... Pa më rastin e Libanit, ajo biperat e famshme, ishte në Liban, shikoj të shpjegoj di qka, të pagerat, sepse disa i duket qudi ose duket habi, kur e them dhe ri për sërisë. Nuk besoj që të pagerat aktivizimit të bërë mirë frekuencë të njëtë 2750 pagera, sepse është diçka që menduri, ata që mendojnë dhe ata që mendojnë se janë për teknologji, duhet të hapin dhe të lexojnë, akoma më shumë se si funksionon një model i vjetër teknologjie. Nuk mund të ndezësh ose të aktivizosh një total një shumë të madhe pagerash me të njëjtën frekuencë, me megahertz. Po si mund të ketë ndodhur? Kjo mund ndodhin, ome me frekuenca satelitor, që kapë një rrethë, se tani ata që marrin vesh nga teknologjia dhe nga shkenca, di që satelitet ka një rrezë rrethore. Edhe gjithë pagera nëse shikon një strukturë ka rrezë rrethore. Nëse ata, ndonë e kam studiuar, edhe kam lexuar komplet se si kanë funksionuar, edhe duke ditur që sateliti ka një rrezë rrethore, atëherë pagerat kanë ardhur në ato lloj forma, në ato lloj strukture, në ato lloj ka ardhur shpërthimi për ta ulur një shtet në gjunjë. Hipoteza tjetër mund të jetë dronët. Dronë shumë të vegjël, nano dronë. Futet inteligjenca artificiale apo nuk futet? Në të nano dronë që janë të vetë kontrolluar, domethënë duke implementuar komplet zonën, komplet hartën e zonës dhe aktivizojnë me pikat e duara. Për shembull, nëse ata personat e ka pasur në komplet trup të trupit tyre, ata dronat janë mendon për shembull në një rreth. Për shembull 50 km, 30 km, dronat janë vendosur në ato pika. Që do të thonë në shën sinjale. Në një tardhme të afërt edhe forcat fizike ndoshta s'do nevojiten më për sigurisht. Kemi raste që gjithmonë po largohemi nga gjërat konvencionale, po bëjmë dy nitë gjëra virtuale. Kemi raste që Amerika po ka shpikur robot Android, që do më thonë i ka vendosur në funksion në punë. I ka vendosur dhe ka dalë në lajme që kanë funksionuar me sukses, në më mirë të do të dërgojmë 100 robot ushtarë, se të dërgojmë 2-3.000 ushtarë. Pra, ato filmat fantastiko shkencorë që kemi parë dikur fëmi, do po bëhen në tashpja sotë? Shiko të shpikoj të diçka që asë njerë nuk e ka asur të rujnë njëri dhe kur të thamë do thërë si ka mundësi. Si ka mundësi që një parashikim shumë i vjetër që